Mi do të vazhdojmë të flasim për konfliktin në Lindjen e Mesme, ndërsa do të lidhemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ku na pret eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare Akri Çipa. Zoti Çipa, faleminderit që pranuat ftesën. Kënaqësi ime, ju përshëndes. Dhe pikërisht dita e mërkurë, kanë kaluar 5 ditë pra nga akti terrorist dhe duket se tashmë fuqitë e mëdha e kanë dalë hapur në mbështetje të secilit shtet pra do të jenë. Si e shikoni pra, si shikoni këto ravizime të fuqive të mëdha apo edhe të vendeve të tjera si shtetet neutrale apo edhe fqinjet e tyre? Mendoj se në sensin më të gjë ka qenë një mbështetje qartë për Izraelin, për shkak se nuk bëhet fjalë për një konflikt ndërmjet izraelitëve dhe palestinezëve, nuk bëhet fjalë, nuk duhet përgjigjësuar konflikti në këtë sens. Është një konflikt i drejtë për drejtë i lokalizuar ndërmjet një organizate terroriste si Hamasi, e njohur si e tillë dhe listuar nga vendet kryesore ndërkombëtare si organizatë terroriste, dhe nga ana tjetër shteti Izraeli që u gjet në një sulm të paprecedent dhe të papritur, duhet të thënë për hir të së vërtetës. Brenda kontekstit rajonal, mendoj se është interesant të shikohet fakti që vjen në një moment kur Izraeli ka normalizuar deri diku marrëdhëniet me popullin arabe, me një pjesë të madhe të shteteve arabe, po ka një klimë të re të krijuar dinamika të reja rajonale që pas marrëveshjeve abrahamike në administratën e kaluar amerikane, në administratën e Zotit Trump, ku filloi një proces pajtimi dhe parafrimi, dhe duket sikur dhe një pjesë e tyre vendeve, Bahreini, Emiratet e Bashkuara, kanë dënuar në fakt aktet e Hamasit, çka do të ishte pa precedent qoftë edhe një dekadë më përpara, dhe kuvendet të tjera si Arabia Saudite, një lider në botën arabe dhe një shtet i cili nuk ka marrëdhënie ende me Izraelin, pavarësisht se përpjekjet e administratës Biden kanë qenë të fokusuara në normalizimin e tyre, edhe kjo nuk ka mbajtur një qendrim jashtë më moderuar në fakt dhe nuk ka pasur dënime të pozicionit të Izraelit ose nuk është përpjekur të justifikojë sadopak sulmin që ka ndodhur nga Hamasi. Zoti Çipa, si shikoni deklaratat e Rusisë, deklaratat të shumta ditë për ditë, por edhe të presidentit turk Erdogan pikërisht për aeroplan mbajtësen amerikane në detin mesdhe? Mendoj se për sa i përket qendrive që mbajnë disa nga vendet si në fjalë vjen Turqia, ka më shumë në brendit të tyre se sa thjesht deklaratat publike që mbajnë, dhe mendoj se dhe qëndrimi që kanë pasur kundrejt kësulmit terrorist Hamasit është më moderuar në vetvete, se të pak në marrëdhëniet dhe në kontaktet bilaterale me Izraelin se sa lëndë nuk kuptojnë këto deklarata publike. Për sa i përket Rusisë, padyshim që Izraeli dhe Rusia janë në pikë më të ulët ndoshta të marrëdhënieve të tyre bilaterale. E nisur që në fakt për shkak të mbështetjes që ka ofruar Izraeli në mënyrë jo të drejtë për drejtë Ukrainës, por qoftë në pikpamjen humanitare, qoftë në pikpamjen edhe të mesazheve që kanë ardhur politike nga Jeruzalemi, shpeshherë ka pasur friksion me qëndrimet ruse dhe ka pasur dhe pakënaqësi të shprehura edhe nga diplomacia ruse kundrejt Izraelit. Megjithëse Izraeli nuk është rreshtuar në mënyrë të drejtë për drejtë për krah Ukrainës për shkak të pozicionit që ka dhe roli që ka Rusia në Siri, një rol ku kontrollon hapësirën ajrore dhe Izraelit i duhet të punojë dhe të ketë një marrëdhënie të qëndrueshme për shkak të aktivitetit që bën në Siri kundrejt grupeve militante iraniane. Duket sikur kjo marrëveshje, kjo marrëdhënie të paktën është tashmë në pikën më të ulët të saj, teksa dhe Rusia nuk e dënoi sulmin e Hamasit, por përkundrazi u përpoq të racionalizoj ose ta shikoj atë në kundërshtim ose përkundër politikës që kanë ndjekur Shtetet e Bashkuara në rajonin e Lindjes Mesme. Dilema më e madhe në këto momente është ndoshta ASB, vëmendjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Ukrainës dhe veriu të Kosovës, pra pikërisht konflikti më i ri Izrael-Palestinë, marrëshkas edhe nga rrëzimi javën e kaluar në të kryetarit të dhomës Kevin McCarthy, pikërisht nga një grup republikanësh të vjeshtë të ashpër, të cilët kërkojnë të shkurtojnë ndihmën për Ukrainën. Po, fokusimi kryesor i Shtetit Bashkuar aktualisht është për të mbajtur të izoluar konfliktin ndërmjet Izraelit dhe Hamasit dhe për të mos lejuar përshkallëzimin e saj ose zgjerimin e saj me futjen e aktorëve të tretë, qofshin ata shtetëror si Irani ose qofshin organizata militante terroriste sikurse janë Hezbollahu, Fronti për Çlirimin e Palestinës në Liban ose qoftë edhe grupet të tjera militante në Siri.
Mendoj se shumë e rëndësishme të mbajti lokalizuar dhe i fokusuar këj konflikt vetëm brenda këtyre luftuesve, shtetit Izraeli dhe organizatës Hamas, në mënyrë që edhe luftimet të përfundojnë sa më shpejt në kohë dhe të mos ketë një zgjatje të konfliktit në hapsirë dhe sigurisht edhe në kostot që i shkaktohen pusi civile, por edhe në kostot e ndryshme që i shkaktohen drejt për drejt këtyre shteteve përfshira. Nga pikpamja amerikane, ka një gatishmëri nga administrata Biden për të ofruar asistencë të shtuar nga Izraelit, kundrejt të asistencës vjetore që është e bugjetuar dhe e pranuar nga gjithë spektri politik, por edhe për të ofruar asistencë shtesë në varësi të nevojave që do shfaqen gjatë krizës aktuale. Dhe është një vullnet që është konfirmuar dhe pranuar edhe nga Kongresi, ka një unanimitet, për të mos thënë unanimitet, një mbështetje jashtëzakonisht të madhe bipartizane nga të dy krahët politik. Ka një pengesë, sikurse tha ti, që është fakti që nuk kemi një speaker në dhomën e përfaqësuesve, por besoj se do zgjidhet brenda një hartu të shkurtër kohor. Dhe administrata Biden në fakt ka hedhur dhe hipotezat të ndryshme për të lidhur ndoshta asistencën për Ukrainë me asistencën për Izraelin dhe për të kaluar edhe si një paketë të përbashkët në Kongres, çka do të lehtësonte dhe një pjesë të kundërshtive që kanë shfaqur disa prej republikanëve në raport me asistencën për Ukrainë. Me gjithë të vatra, një tjetër dilemë është ai përballon perëndimi pra gjithë këto konflikte, zoti Shiva. Ka një rënje të arkitekturës së sigurisë, kjo është e pashmangshme dhe e pakundërshtueshme tashmë kur shikojmë konflikte dhe vatra të ndryshme konflikti që kanë iniciuar, do thoja që me gjenezën e agresionit rus në Ukrainë, ku ka një sër aktorësh të cilët janë aktivizuar dhe shpeshherë edhe jo në koordinim të plotë me njëri tjetrin, por duke pasur dhe duke shfrytzuar momentet që shfaqen në sistemin ndërkombëtar dhe në vëmendjen e perëndimit që të hiqet për këtyre konflikteve, shfrytzojnë këto mundësira për të shkaktuar dëm edhe për krijuar edhe situata të tjera destabilizuese në rajone të ndryshme. Kemi parë në Kaukaz në konfliktin ndërmjet Armenisë dhe Azerbajxhanit, e shohim në Izrael tashmë me sulmin terrorist të Hamasit, dhe kemi parë edhe në Ballkan në fakt, në Kosovë, ku një grup i strukturuar terrorist me përfaqësues serb vepruan në veritë Kosovës edhe dëshiruan të krijuan një vatër të re konflikti, e cila për hir të së vërtetës mund të kishte qenë shumë më problematike nëse do të kishte ardhur pas agresionit që bëri Hamas ndaj Izraelit, ku u fokusua dhe vëmendja e perëndimit. Për fat të mirë, në rastin e Kosovës pati një vëmendje të shtuar nga Shtetet Bashkuara, por nga partnerët europian për të vënë gishtin dhe për të etiketuar si tillë sulm dhe agresionin terrorist dhe për kërkuar shpjegime tashmë nga Beogradin për mbështetjen që i ka ofruar këtij grupi. Zoti Çipa, pyetja e fundit, urrejtja shumë e madhe, por ekspertët ndërkombëtar thonë se përpaqen duhet ndërmjetësim ndërkombëtar. Pyetja ime është, a mund të ketë një konferencë ndërkombëtare paqe të fuqive të mëdha, ku në fund një konferencë ndërkombëtare paqe pikërisht për Izraelin, për Ukrainën, por edhe ndoshta edhe për Kosovën, ku në fund fuqitë e mëdha do të marrin atje ku duan dhe do të lënë atje ku nuk duan? Mendoj se është simpliste thjesht të paraqitet si një konferencë, sikur se është hedhur disa herë hipoteza, fjala vjen për çështjen e mbetur pezë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, mendoj se nuk ka vend kushtesi për një gjë të tillë dhe sigurisht nuk ka vend besoj dhe për çështjet dhe konfliktin ndërmjet Izraelit dhe palestinezëve, ku janë kemi në këtë rast shtete sovrane të cilat kanë gjithë kapacitetin për të zgjidhur qoftë me dialogim në rast në Kosovë dhe Serbisë, qoftë nëpërmjet adresimit të problematikave, sikurse ndodh në rast në Izraeli. Për sa i përket konfliktit ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë, aty ka pasur një qasje më ndryshe për një konferencë të mundshme, duke qenë se ka pasur një pranim të vetpalëve një procesit të tillë. Ukraina e ka kërkuar këtë ose më saktë ka lënë të hapur si hipotezë, ndërkohë që dhe zoti Putin duke ka mbyllur plotësisht, duke marrë parasysh ose duke theksuar kërkesat dhe plotësimin e kërkesave që sipas tij ka të nevojshme Rusia për të ndaluar agresionin në Ukrainë. Kështu që duhet parë se cila situatë besoj në kontekstin e saj dhe në elementet specifike të saj, por nuk mendoj se mund të përdoret thjesht si një formulë e gatshme e cila mund të zgjidhë çdo lloj problematike ose çdo lloj konflikti të mbajtur hapur ose të ngrirë. Zoti Xhiba, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit të orës 19 në 2 CNN.